Të nderuar miq të portalit Saranda Web, të nderuar miq sarandiot, kam kënaqësinë që t'ju njoftoj se më datën 15 mars, ora 19:00, te Hotel Mediterane, që në Sarandë njihet edhe hoteli i Astrit Zenos, Shoqëria Çamëria, Dega Sarandë, organizon një aktivitet në kujtim të 34 vjetorit të themelimit të Shoqërisë Politike Atdhetare Çamëria Dega Sarandë. Në këtë aktivitet janë ftuar të marrin pjesë forcat politike të të gjitha krahëve, sepse Shoqëria Çamëria nuk i përket asnjë krahu, është problem i të gjitha forcave politike shqiptare çështja çame dhe askush nuk e ka në pronësi të saj. Janë ftuar këngëtarë të jugut si Luziana, Altin Malo, grupi Lab i Delvinës, i Sarandës dhe shumë personalitete të tjera që me siguri do ta bëjnë këtë aktivitet mjaft të këndshëm dhe të rëndësishëm. Për të thënë edhe dy fjalë të tjera, në këtë aktivitet, i cili organizohet, siç e thashë më sipër, nga Shoqëria Politike Atdhetare Çamëria Dega Sarandë, marrin pjesë edhe personalitete nga qendra të Shoqërisë Çamëria. Do të ketë, veç aktiviteteve të këngëtarëve, të këngëve, të valleve, do të ketë edhe një eveniment të bukur lidhur me evidentimin e të gjitha figurave të komunitetit tonë çam, të cilët kanë dhënë kontribute të padiskutueshme në këtë afat 34 vjetor, të cilët do të nderohen me certifikata mirënjohje. Nuk janë pak 34 vjet në jetën e një shoqate, sepse janë të pakta ato shoqata që kanë rezistuar kohës 34 vjet, por ka një specifik shoqata Çamëria. Shoqata Çamëria është e lidhur pazgjidhshmërisht me problemin çam, dhe pa u zgjidhur problemi çam, shoqata Çamëria nuk ka se si të pushojë së ekzistuari. Ju falënderoj të gjithëve dhe jeni të ftuar jo vetëm banorë të krahinës së Çamërisë, sepse në Sarandë problemin çam nuk e kanë mbështetur vetëm banorët e krahinës së Çamërisë, e kanë mbështetur gjerësisht edhe banorë të krahinave të tjera, edhe nga Labëria, edhe nga Bregdeti, e nga të gjitha krahinat e tjera, pasi, siç e thashë më sipër, problemi çam është problem mbarëkombëtar. Prandaj, jeni të ftuar të merrni pjesë me kënaqësinë më të madhe. Ju faleminderit.